skapari ka bukuri pa fund. Dhe unë besoj se ato do të kthehen në një shans dhe në një mundësi për gjithë banorët e kësaj zone dhe për të siguruar një të ardhme shumë të mirë për fëmijët e tyre. Po kështu ne sot do të inaugurojmë edhe fillimin e punimeve të rrugës Skrapar për Met, që është një rrugë mjaftë e rëndësishme dhe një shpresë mjaftë e madhe për zhvillimin e gjithë kësaj zone, që është një rrugë e cila lidh dy nga luginat më të bukura të vendit tonë, atë të Osumit me të Vjosës, dhe që do të shumëfishoj gjithashtu fluksin e vizitorëve dhe të turistëve, duke qenë në një unazh që do të lidhi në një rrugë krejt të re dhe shumë interesante edhe dy qytetet e UNESCO-s, Beratin dhe Gjirokastrën, përmes Skraparit dhe përmetit.